Të dashur shikues, tani ka ardhur koha që programin e mëngjesit ta vazhdojmë me një intervistë. Këtu bashkë me mua është psikologja Arbesa Ahmeti, e me të cilën do të flasim në lidhje me rëndësinë e psikologëve në shkolla dhe se si ndikojnë psikologët në gjithë procesin e shkollimit, sidomos tek fëmijët. Arbesa, fillimisht faleminderit shumë që gjete kohën të jesh këtu me ne. Përshëndetje, me shumë kënaqësi. A mund të na tregoni fillimisht në lidhje me rolin e psikologëve në shkolla dhe në lidhje me atë se a mund të funksionojë një shkollë pa psikolog? Në qoftë se ndalemi dhe flasim për rëndësinë, fakte dhe rolin e psikologëve në shkolla, mund të themi se një psikolog shkollor është një profesionist i shëndetit mendor, mirë po i cili fokusin ka normalisht pjesën akademike të nxënësve, fëmijëve në këtë rast, mirë po qëllimi është gjitha njohurit mbi shëndetin mendor që ky profesionist i posedon dhe që lidhen me pjesën sociale, emocionale, aftësitë kognitive dhe aftësitë akademike, ti përdor në të mirë të nxënësve, por edhe të mësimdhënësve të cilët janë brenda shkollës dhe funksionojnë aty. Qëllimi është që të promovohet normalisht shëndeti mendor në shkolla, mirë po edhe të arrijen politika të ndryshme të cilat do të përforconin mirëqenien e fëmijëve në përgjithësi, mirë po edhe gjithë mbarvajtjen e pjesës së shkollës. Ndërkaq në qoftë se diskutojmë për pjesën se a mund të funksionojë një shkollë pa një psikolog, mund të themi që teknikisht mund të funksionojë, mirë po si është ai funksionim, çfarë cilësie ka ky funksionim i përditshëm i shkollës, pasi që e dim që fëmijët, por edhe mësimdhënësit shpesh herë ballafaqohen me vështirësi të ndryshme, qoftë në aspektin e mësimdhënies apo edhe të mësimdhënies. Andaj pikërisht këto hyn edhe roli i psikologut shkollor. Cilat janë sot, le të themi, problemet, le të themi, probleme psikologjike apo diçka të cilët fëmijët apo nxënësit mund ta kenë pak më shumë problem, e për të cilën mund t'ju ndihmojë një psikolog që e ka rolin në shkollë? Fëmijët, në këtë rast edhe fëmijët e vegjël, por edhe ata më të rinj, domethënë përballen me vështirësi të ndryshme, domethënë gjasat për të përjetuar vështirësi sociale apo emocionale edhe ato akademike janë të larta, sidomos në presionin që mësimdhënësit ndoshta mund ta drejtojnë ndaj fëmijëve, mirë po edhe nga presioni që mund t'ju vijë ndaj nga prindrit në këtë rast. Zakonisht mund flasim për vështirësi në performancën akademike, flasim për fëmijë me vetvlerësim dhe vetbesim të ulët, me fëmijë cilët kanë nivele të larta të stresit dhe të ankthit, varësisht nga përjetimet edhe normalisht nga tiparet e personalitetit të këtyre fëmijëve. Duke qenë se jemi të pritshmëritë akademike, a ndikojnë këto pritshmëri që kanë prindrit ndaj fëmijëve të tyre? Shpesh herë prindrit dinë me vendos standarde të larta për fëmijët e tyre, efektet, në qoftë se po flasim për pritshmëri jo reale, pritshmëri strikte dhe shumë rigjide të pandryshueshme, mund të themi me patjetër që ka një rol negativ në shëndetin mendor të fëmijëve, për shkak se këta fëmijë do të rriten dhe do të mendojnë vetëm se si performanca e tyre është dhe jo realisht të ndalen dhe ndoshta ta vlerësojnë mundin që ata e bëjnë për të arritur le të themi nota të larta në lanë të caktuar. Ndërkaq në qoftë se prindrit vendosin këto pritshmëri, mirë po janë pritshmëri të cilat ndoshta përputhen pak me aftësitë e fëmijëve, me nivelet e zhvillimit të tyre. Prandaj mund të themi që në qoftë se këto pritshmëri janë reale, edhe prindrit i mësojnë fëmijët e tyre që çfarë është me rëndësi realisht është mënyra se çysh ata mësojnë dhe se sa mundohen dhe jo me patjetër notat që ata do t'i arrijnë në fund, atëherë ata po ndihmojnë fëmijët e tyre të zhvillojnë aftësitë e reziliencës në këtë rast dhe ata fëmijë nuk do të dëshpërohen me përfundimin apo me notat që prindrit e tyre ndoshta i kërkojnë. Kështu që po pritshmëritë varësisht nga mënyra se si prindrit i vendosin për fëmijët e tyre, ndikojnë mandej edhe në shëndetin e tyre mendor. Do të thotë mund të kemi fëmijë të cilët kanë nivel të lartë të ankthit të performancës, do ta quanim, dhe prindrit të cilët vendosin standarde reale dhe pritshmëri të cilat fëmijët mund t'i arrijnë, patjetër që do të formsojnë fëmijë të shëndetshëm, le të themi.
Përveç pritshmërive që kanë prindrit, e cila mbase mund të jetë, nëse janë pritshmëri reale, mbase mund të jetë edhe një gabim të prindrit, cilat janë disa prej gabimeve të tjera që prindrit në fakt i bëjnë me fëmijët e tyre gjatë procesit të tyre të shkollimit? Kryesisht ka të bëjë me pjesën akademike dhe këto pritshmëri të cilat prindrit i vendosin dhe presioni i lartë që prindrit mund ta bëjnë drejt fëmijëve të tyre. Mirë po në anën tjetër, me çka ballafaqohemi shumë shpesh në kulturën tonë, ka të bëjë me krahasimin social që prindrit e bëjnë ndaj fëmijëve të tyre me fëmijët e tjerë. Zakonisht flasim për sjelljet, se si një fëmijë tjetër është sjell më mirë, se sa fëmia i tyre në këtë rast, si thash më herët, vendosin standarde të larta për notat në përgjithësi dhe mandej kanë tendencën që ta krahasojnë arritjen e fëmijëve me fëmijët e tjerë, çka në këtë rast prapë kthehemi te pika ku fëmijët zhvillojnë një ankth të performancës së para, edhe patjetër që zhvillojnë pasiguri, për shkak se gjithmonë dikush është më i mirë se ata, dhe pastaj gjithmonë krijohet mundi që ata t'i kënaqin prindrit e tyre, dhe jo gjithmonë secili fëmijë ka me imbri pritshmëritë që prindrit i vendosin, qoftë në aspektin akademik, apo qoftë se sa perfekt dëshirojnë që një fëmijë i tyre të jetë. Arbesa, në bazë të përvojës tuaj me fëmijët, a na tregon pak se a ka dallim në lidhje me ato se si kanë qenë fëmijët më herët dhe se si janë sot ata? A janë sot fëmijët pak më të stresuar? Në qoftë se flasim për stresin specifikisht, duhet ta shohim nga nuanca të ndryshme. Në qoftë se flasim për stresin, zakonisht fëmijët që përballen me pritshmëri më të larta, jo vetëm nga familja, por edhe nga rreti i tyre, patjetër që kanë me shfaq nivele më të larta të ankthit, mirë po jo patjetër çdo gjë lidhet me familjen. Në këtë rast kemi parë që fëmijët po kalojnë kohë të lartë pranë rrjeteve sociale apo në botën e internetit në përgjithësi, edhe kjo patjetër që është një burim i stresit, për shkak se edhe në këtë aspekt fëmijët fillojnë edhe vetë e krahasojnë veten me moshatarët e tyre apo me çka do që shohin në internet, duke menduar se kjo është një jetë ideale dhe një jetë reale, e ndonjëherë ndalen të shikojnë se ndoshta jeta e tyre nuk po përputhet me këtë që ata po e shohin. Mirë po në përgjithësi mund të themi se çka ndikon këtë proces dhe nivelin e stresit të fëmijët në ditët e sotme është pikërisht vetëdijsimi i prindërve mbi stresin, mbi ankthin dhe mbi emocionet të tjera negative, ndoshta të themi, cilat fëmijët e tyre mund t'i përjetojnë, për shkak se tani më gjeneratat e reja të prindërve, nëse mund t'i quajmë ashtu, janë prindër të cilët janë më shumë të edukuar mbi shëndetin mendor dhe mbi problematikat që vështirësi emocionale mund t'i sjellin tek fëmijët e tyre. Sa i përket asaj që sa po komunikojnë fëmijët me prindrit e tyre ose fëmijët në lidhje sa po i shprehin ato pakënaqësitë, çka mendon në lidhje të procesi i komunikimit, duke qenë se tash e dim se teknologjia po është vërtet që po përdoret masivisht edhe të fëmijët, po apo e zëvendëson teknologjia këtë komunikimin që fëmijët duhet ta kenë, apo krejt fëmijët po mbyllen, po izolohen dhe po e përdorin vetëm scrolling apo po shfletojnë faqe të ndryshme në rrjetet sociale? Sa do mund të flasim për efektet pozitive të teknologjisë në përgjithësi që ka sjell jo vetëm në jetën e të rriturve, por edhe të fëmijëve, gjithsesi kjo vjen edhe me impaktin e vet negativ. Sa do që interneti në përgjithësi po na ndihmon me shpërndar lajme në kohë reale, po na ndihmon me marrë informacione më shumë edhe po na e bën më të lehtë komunikimin, prapse siç e përmendët edhe ju, po e sjell një lloj izolimi jo vetëm tek të rriturit, por edhe tek fëmijët, edhe këta po e vrejmë çdo ditë realisht. Përdorimi i tepërt edhe scrolling që po e quani, sjell izolimin social të një fëmije, ndërkaq me izolimin social vijnë edhe vështirësitë të tjera që lidhen me shëndetin mendor. Në qoftë se një fëmijë po qëndron tërë ditën duke shfletuar internetin, le të themi, patjetër që ka me fillu me humb interesi për botën reale dhe për ndërveprimin real që një fëmijë supozohet ta ketë me moshatarët e tij, apo të saj, apo edhe me
lidhme në përgjithësi me aspektin social. Zakonisht po shohim fëmijë të cilët tashmë po refuzojnë të kalojnë kohë me moshatarët dhe me familjen për shkak se interneti edhe gjërat që po shohin aty po janë më interesante për ta. Në këtë formë po humbasin fëmijët aftësitë e tyre të komunikimit, për shkak se ndryshon komunikimi online dhe ndryshon komunikimi kur e ke ballë për ballë një fëmijë apo një person tjetër kushdo qoftë. Kështu që kjo po e sjell këtë tërheqje sociale, mirë po në anën tjetër po na bën të kuptojmë që fëmijët po bëhen më pak empatik për shkak se nuk po e shohin një person ballë për ballë, mirë po thjesht po mendojnë që ai komunikim që është në rrjetet sociale apo çfarë do platforme tjetër online po mjafton, por që kjo realisht nuk është e mjaftueshme për të zhvilluar aftësitë të caktuara sociale për edhe emocionale, qoftë edhe te fëmijët, po qoftë edhe tek të rriturit. Kur flasim në lidhje me gjithë këto dukuri që në fakt po ndodhin, ne mund t'i shohim edhe në lidhje me fëmijët që mbasi e kemi në rreth apo në familje, do të thotë sa është e vështirë për fëmijët, unë kam pa që shumë shpesh fëmijët edhe hezitojnë të tregojnë në lidhje me atë se çka ju ka ndodhur në shkollë ose në lidhje me atë se çka ju ka ndodhur gjatë rrugës, cilat janë disa prej shenjave që nuk duhet të injorohen dhe nuk janë vetëm një fazë kalimtare. Fëmijët mund të përjetojnë vështirësi të ndryshme emocionale, ndoshta prej shenjave të para mund të fillojmë të vrejmë stresin dhe nivelet të ankthit tek fëmijët. Zakonisht fëmijët i shfaqin këto simptoma, fillimisht quhen simptomat somatike apo simptomat e trupit që lidhen me dhimbjet fizike, nëse fëmijët po ankohen tërkohen që kanë dhimbje të kokës ose dhimbje të barkut, këto janë shenjat e para të stresit dhe të ankthit tek fëmijët. Pastaj tërheqja sociale nga meqt apo nga aktivitetet që i kanë pëlqyer më herët, edhe kjo është një simptom apo një shenjë, element të cilin duhet ta kemi parasysh. Tërheqja në përgjithësi, pastaj mund të kemi probleme, fëmijë të cilët po shfaqin probleme me gjumin, po flanë më shumë apo më pak se sa më herët. Një element tjetër ndoshta mund të vrehet te disa fëmijë është edhe vështirësitë me të ushqyerit, mund të vrejmë fëmijë të cilët në kohë shqetësuese, në periudha shqetësuese apo me stres të lartë, mund të konsumojnë më shumë ushqim, fëmijë të tjerë konsumojnë më pak se sa zakonisht, kështu që këto mund të jenë, domethënë, shenjat e para apo elementet e para, dhe sidomos nëse zgjasin në një periudhë më shumë se sa 2 javë, atëherë duhet patjetër të shohim dhe të konsultojmë një profesionist të shëndetit mendor. Fillimisht, që e përmendëm më herët, është psikologu shkollor, që është kontakti i parë i këtyre fëmijëve dhe familjeve të tyre për me i adresu këto vështirësi, le të themi, e pastaj është psikologu shkollor ai që e drejton familjen edhe fëmijën nëse është nevoja konsultat me një psikolog klinik apo profesionist tjetër që lidhet me shëndetin mendor. Në rast të mungesës së psikologëve shkollor, mbase padyshim që jo, por a mendoni që edhe nëse ka një psikolog shkollor, shkollat tona në Kosovë janë të përgatitura dhe janë të vetëdijsuara në lidhje me shëndetin mendor, rëndësinë e shëndetit mendor? Deri vonë, kur është folë për shëndetin mendor, gjithmonë është menduar që fëmijët nuk janë ata persona të cilët kalojnë vështirësi të ndryshme emocionale, apo që gjithmonë kanë një shëndet të plot mendor, që realisht nuk qëndron për shkak se fëmijët janë shumë të prekshëm edhe të cënueshëm prej vështirësive të ndryshme që lidhen me shëndetin mendor apo vetëm me aspektin emocional. Fillimisht duhet të kuptojmë që në shkollat tona, në Kosovë, në nivel vendi, është bërë progres në aspektin e trajtimit të shëndetit mendor. Mirë po çka e vështirëson është fakti që në fakt kemi mungesë të psikologëve shkollor nëpër shkolla, çka na e bën shumë të vështirë identifikimin e fëmijëve të cilët po hasin vështirësi qoftë akademike, qoftë emocionale apo të tjera zhvillimore. Në fakt ka raste ku qytete të ndryshme nuk kanë më shumë se sa 2 apo 3 psikolog të cilët duhet të mbulojnë më shumë se 2 apo 3 shkolla kohë pas kohe. Prandaj mund të themi që po ka ndodhur një ndryshim, mirë po prapë se prapë vlerësojmë që nuk është ende e mjaftueshme mënyra se si po trajtohet shëndeti mendor, për shkak gjithmonë po e potencoj të mungesës së psikologëve shkollor nëpër shkolla. Do thotë ka kuadro, ka persona të cilët janë të kualifikuar për ta bërë një punë të tillë, mirë po prapë se prapë mungon, domethënë,
prezenca e tyre në për shkolla në përgjithësi, qoftë shkolla fillore, qoftë shkolla të mesme. Arbesa dhe krejt në fund, padyshim që nuk mundem me i ik një dukurie që është bullizmi. Sa ndikon bullizmi do të thotë te fëmijët, qoftë në shëndetin e tyre mendor, qoftë në arritjet e tyre akademike? Fillimisht, ndoshta do ta potencoja që bullizimi ashtu siç e kanë shumica e njerëzve përshtypjen nuk ka të bëjë vetëm me ngacmim të një fëmije, për shkak se nuk qëndron vetëm në atë nivel. Zakonisht personi i cili bullizon, i cili ngacmon, është person që e bën me vetdije këtë veprim për ta lënduar dhe për ta dëmtuar personin tjetër që e ka në target. Po flasim këto qoftë për sulme fizike, qoftë për sulme verbale, me fjalë që përfshin. Në momentin që një fëmijë të kohën e shtyn një fëmijë tjetër, që e ngacmon, që e godet, që e thret me emra të ndryshëm, që vendos nofka të cilat janë poshtruese, le të themi, për fëmijën tjetër, nuk guxojmë ta menjanojmë dhe ta kuptojmë që kemi të bëjmë me fenomenin e bullizimit apo të ngacmimit në këtë rast. Ngjashëm, sikur simptomat që i përmend deri tani, fëmijët që bullizohen, që ngacmohen, janë fëmijë të cilët kanë vetbesim dhe vetëdijshëm të ulët, janë fëmijë të cilët nuk dëshirojnë të shkojnë në shkollë, janë fëmijë të cilët nuk dëshirojnë të qëndrojnë me miqtë e tyre, për shkak se gjithmonë po ndihen sikur janë të vegjël emocionalisht dhe kanë nevojë për mbështetje. Mund të themi që në disa raste ekstreme, le të themi, por që po ndodhin shumë shpesh, këta fëmijë kanë edhe tendenca për sjellje vetëlënduese dhe mendime vetëlënduese. Andaj është një temë e cila duhet të trajtohet, besoj shumë nëpër shkolla, por edhe në mjedise familjare. Për shkak se këta fëmijë të cilët janë të bullizuar gjatë moshave më të hershme, le të themi, kanë me urrit dhe kanë me kalu në fazën e adoleshencës, ku pastaj rritën gjasat për nivelet të larta të ankthit, por edhe mund të bëhen fëmijë të cilët po kalojnë periudha të depresionit pastaj. Arbesa, faleminderit shumë për të gjitha këto informacionet që na i dhenë në lidhje me këtë temë kaq të rëndësishme, jo vetëm për shkollat, por për të gjithë vendin tonë. Faleminderit për kohën. Faleminderit shumë juve, me kënaqësi. Tani të dashur